Atere, mundë jëmë të filojmë apo? Po, gati, gati. Gati. Sot fitoj i Mara, fituan i Mariotët. Dua të falenderoj pa përjashtim banorët e njësis bashkisë i Marë, Orë Vranisht, Lukov, për durimin që patëm të na dëgjonin gjatë fushatës elektorale dhe për besimin që patëm duke na votuar në mënyrë plebishitare dhe duke na besuar një mandat vazhdimsinë e mandatit të vitit 2023. Që sot fillojmë punën për gjithë ato që kemi premtuar banorve, që sot të bashkuar gjithë, ashtu sikur se kemi thënë, të majtet djathtë përtej besimit të gjithë secilit, problemet nuk kanë ngjyrë, Himara nuk ka ngjyrë, të gjithë për Himarën e bashkuar, për Himarën e qetë, pa probleme, pa kriza, të gjithë për bashkëtesën, të gjithë për të bashkuar gjithë realitetet që ekzistojnë në këtë bashki. Që të jemi sinqert e prisja. Kam deklaruar ndoshta dhe publikisht që do të jetë mbi 1000. Ja ku arritëm 1500. Okay, 1500. Kështu që prisja 1200, 1300. Zëtava, pra, do të jetë detyra juaj e parë. Cilës problematikë do jepni zgjidhje? Pikë së pari do vazhdojmë punën që po bën bashkia për turizmin. Me që është jemi në vazhdim të sezonit turistik dhe padyshim krahas turizmit me gjithë problemet e tjera që kanë shprehur banorët e kësaj bashkie gjatë fushatës elektorale. Është ende në tryezë oferta për zotin Gjiguria si nënkryetar bashkie? Padyshim, oferta ka qenë e sinqertë dhe vazhdon të jetë e tillë. Zoti Gjiguria, nëse nuk do të largohet për në Amerikë, është i mirëpritur të jetë nënkryetari i bashkisë, sikurse theksova pak më përpara, bashkia ka nevojë për të gjithë, të majtë dhe të djathtë, problemet nuk kanë ngjyrë, Himara nuk kanë ngjyrë dhe kështu do të vazhdojmë të drejtojmë bashkinë e Himarës. Nëse Zoti Gjikuria largohet për rikthehet në Amerikë,
Atëre ka shumë kërkesa nga ana e opozitës gjatë fushatës i kam pasur. Dy punët e para që do të bëni duke nisur nga sot. Ju thash është turizmi, është prioriteti i prioriteteve për një bashki si Timara. Padyshim ka shumë çështje të tjera me të cilat do të merremi që sot bashkë me kryetarin në detyrë akoma do të vazhdojmë punën. Fest nuk ka, mos prisni. Do vazhdojmë punën për Himarën dhe Himariotët. Zotit Ava, e duhet Partia Socialiste në Gjiro Kastrit për të fituar Himarën? Do shta është pyetje për Zotit Klosi. Zotit Klosi të kam bërë. Partia Socialiste ka shumë element që mund të afitonin Himarën. Unë jam një socialist që në vitet e mia të bashkë me Blendin të Fëmijërisë, kështu që ne na besuan sot jo vetëm socialistët, pa dyshim socialistët, por edhe një pjesë e madhe e banorëve të kësaj bashkije, na besoi projektit ton dhe presin nga ne. Zoti Klosi, ju jeni dakord me ofertat që ka bërë Zoti Tavo në drejtim të personazheve të ndryshme të opozitës që të marrin pozicione në kryetari? Sot është dita e Evangjelit, Evangjel Tavos, edhe le t'ia lëm të gjithë kamerat Evangjelit. A ka patur ndoshta gjelozi brenda socialisteve këtu në Himar pas ofertës që keni bërë për zotin Gjukuria? Përkundrazi, ky mendim i imi ekziston tek gjithë kolegët socialistë që janë pjesë e bashkisë Himarës. Biles nënkryetarët aktual më kanë thënë jemi gati të largohemi nëse bëhet kjo, sepse me të vërtetë Himara e ka shumë të nevojshme. Faleminderit. Urojeni shumë edhe për qeverinë dëshmorë. Faleminderit. Dhe dua të shpreh edhe një falënderim pa e mbyllur përveç padyshim banorëve që kanë fjalën sot, por kryeministrit, kryetarit të Partisë Socialiste dhe Zotit Klosi për besimin, por dhe për mbështetjen që më kanë dhënë gjatë gjithë kësaj kohe në fushatën time elektorale në Bashkinë e Himarës. Faleminderit. Miru takofshim. Mirëmëngjes, përshëndetje, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, duke mundësi që të jemi së bashku dhe të njihemi me zhvillimin e minutës fundit. Patjetër që ka të bëjmë procesin zgjedhor për Bashkinë e Himarës, ku vetëm pak minuta më parë është mbyllur i gjithë procesi numërimit të votave dhe është shpallur edhe fituesi. Bashkinë e Himarës, pra zgjedhjet e pjesëshme për Bashkinë e Himarës, ka fituar Vangjel Tavo, kandidat e Partisë Socialiste me një diferencë për i rreth 1500 votash nga kandidati i koalicionit opozitar Bashk Fitojmë Petro Gjikuria. Të 36 qendrat e votimit janë numëruar në Komisionin Zonal të Administrimit Zgjedhor. Madje edhe zoti Tavo, i cili ka ndjekur procesin e numërimit të votave deri në fund, ka folur për mediat dhe ka theksuar ndër tjera se nuk ka vend për fest, por më njëherë do të nis puna me gjithë me fokus turizmin, duke qenë që jemi ende në mesin e sezonit turistik. Do të kemi mundësi që ndosht është edhe nëpërmjet Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të marrë rezultatin zyrtar, të shohim pra cilat kanë qenë votat që kanë shkuar për Vangjel Tavon në Bashkinë e Himarës, në tre njësitë administrative dhe ato që kanë shkuar për kandidatin e koalicionit opozitar Petro Gjikuria. Edhe në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve pasqyrohen të numëruara të 36 qendrat e votimit dhe Vangjel Tavo ka fituar me 58.62% të votave, ndërsa Petro Gjikuria ka siguruar 41.38% të votave. Gjithsesi vendosem me kolegen Daniela Maloku që ka ndjekur gjithë ditës djeshme, jo në procesin e numërimit të votave, por qënur të partë më gjithë procesin e votimi. Daniela, mirë mëngjesi, le të themi eksaktësisht 24 orë pasi nisi procesi zgjedhor në Himar edhe përfundoi. Pra, dje në orën 7, kemi qenë raportim së bashku për nisjen e procesit të votimit dhe tashmë ka pak minuta që është mbyllur dhe procesi i numërimit votave. Tavo fitues, më thuaj detajet, diferencën e votave dhe si ka shkuar numërimi votave, pra le të themi diferenca që kanë mes dy kandidatëve kuti pas kutie. Vangjel Tavo do të jetë kryetar i ri i Bashkisë së Himarës. Kandidati socialist Mundi Andi me rreth
1477 vota diferencë kandidatin e opozitës Petro Gjikurin, ndërsa rezultatet dhe votat përfundimtare të diferencës që Tavo pati në këtë rezultat zgjedhor kundrejt kandidatit të tij të opozitës, në fakt pritet që të përditësohen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, megjithatë paraprakisht deri në këtë momente 1477 vota është diferenca mes Vangjel Tavos dhe kandidatit të opozitës Petro Gjikuria, që gjithsesi humbjen me gati 1000 vota e kishte paralajmëruar edhe një ditë më parë. E konkretisht, të paktën sipas rezultateve paraprake, Vangjel Tavo ka marrë rreth 58% të votave, krahasuar me 42% të, po themi, pjesës tjetër të votave të fituara nga kandidati i opozitës Gjikuria, ndërsa krahasuar edhe me rezultatin e zgjedhjeve të 2023-shit, andi sipas një kalkulimi paraprak, dua ta theksoj këtë, Tavo ka fituar rreth 1200 vota më shumë se sa Jorgo Goro në zgjedhjet e 14 majit të vitit 2023, pra Partia Socialiste ka rikuperuar rreth 1200 vota më shumë se sa rezultati i vitit 2023, ndërsa opozita ka një rezultat rreth 300 vota më pak se sa në garën e 14 majit të vitit të shkuar, kur Fredi Beleri fitoi, po themi, me rreth 19 vota më shumë se sa rivali i tij socialist. Tashmë zyrtarisht prej ditës së sotme Himara do të ketë një kryetar legjitim të saj të dalë përmes një procesi zgjedhor i cili ka shkuar i shet, duhet theksuar, andi. Vangjel Tavo deklaroi vetëm pak minuta ose pak sekonda pasi u votua edhe u numrua edhe fleta e fundit e votimit, deklaroi se sot fitoi Himara. Kjo ishte fjalia e parë në fakt e Vangjel Tavos pas daljes së rezultatit paraprak dhe pas mbylljes së procesit të numrimit, duke theksuar edhe prioritetet që do të ketë në krye të bashkisë së Himarës. Deklaroi që fillimisht do të jetë çështja e turizmit prioritet, duke qenë se edhe zgjedhjet zhvillohen në mesin e sezonit turistik, ndërsa po ashtu ka shprehur për gjatë fushatës së shkurtër që ka patur edhe ambicien për të çuar deri në fund zgjidhjen e çështjes së pronave në bashkëpunim edhe me qeverinë që drejton këtë proces, po themi. I gjithë procesi i numërimit, sikurse ka raportuar përgjatë gjithë orëve të natës edhe kolegu Arman Xhelili, ka shkuar i shet Vangjel Tavo, ka qenë i shoqëruar dhe ka ndjekur nga afër të gjithë procesin e numërimit të votave bashkë me eksponentët më të lartë të Partisë Socialiste, qoftë vendor, qoftë qendror. Sekretari Blendi Klosi ka qëndruar deri në momentet e fundit të numërimit në ambientet të KZZ-s numër 38, por ja ka lënë gjithë vëmendjen dhe gjithë fjalën kryetarit të ri të Bashkisë së Himarës, duke deklaruar se dita e sotme është dita e Vangjelit dhe ka shmangur, po themi, atë komentin apo vëmendjen mediatike. Po ashtu të pranishëm deri në momentin e fundit të numrimit kanë qënë edhe kryebashkiaku i Vlorës, Ermal Dredha, deputeti i Partisë Socialiste për Qarku në Vlorës, Vullnet Sinaj, ndërsa nga përfaqësuesit e opozitës Anti, me të parë, po themi, edhe trendin e rezultatit dhe me të konstatuar humbjen, janë larguar në orët e para të mëngjesit nga ambientet e KZZ-s, as kandidati i opozitës dhe as përfaqësuesit e opozitës nuk kanë pritur përfundimin e numërimit dhe kanë shmangur kështu mbase edhe një shtërngim duarsh me rivalin e tyre socialist që u shpall fitues në këto zgjedhje, ndërsa deri para pak mbylljes së numërimit
të votave, i vetmi përfaqësues, po themi i tyre në ambientet e KZZ-s, ka qenë djali i Fredi Belerit, i cili ishte në rolin e vëzhguesit të opozitës në procesin e numërimit të votave. Edhe procesi i votimit për gjatë ditës së djeshme në fakt ka shkuar i shet, andi kanë votuar më shumë votues sesa në zgjedhjet e 14 majit, teksa gjithë procesi nuk ka patur problematika apo përplasje, vetmja problematikë që është konstatuar ditën e djeshme apo që ka patur, po themi edhe akuza politike, ka qenë fakti që personat me një ID të skaduar nuk janë lejuar që të votojnë në munges të një urdhri nga Ministria e Brendshme lidhur me lejimin e këtyre personave për të votuar edhe pse nuk kishin të vlefshme një kartë identiteti. Megjithatë, e gjithë pjesa tjetër e procesit të votimit ka shkuar e qetë. Të vetmat vonesa, po themi, ishin ato lidhur me mbërritja në kutive të votimit deri në ambientet e KZZ-s që ka zgjatur afro 4 ore 30 minuta e gjithë procesi mbërritjes të kutive të votimit nga qendrat e votimit deri në KZZ, aty ku ka nisur edhe procesi i numrimit me pak vonesë duhet theksuar për shkak të vonesës së mbërritjes së numëruesve, trajnimi paraprak që u bëhet atyre nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ndërsa për të numëruar votat në një proces që ka zgjatur afro 5-6 orë, kanë qenë të angazhuar 4 tavolina, apo themi ka patur 4 grupe të numërimit të votave, për të bërë të mundur edhe numërimin sa më të shpejt të kutive të votimet. Po? Jo, Daniela, do të shojmë pak edhe rezultatin mund të themi zyrtar nga ne Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, fiks dhe egzaktësisht si që ju e përmëndët, Vangjel Tavo, gjithmonë si pas dënave të Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, janë nëmruar pra të 36 qendrat e votimit që do të të shbëra zhornin dhe në faqin zyrtare të KGZ-s, Vangjel Tavo ka siguruar 5.022 vota, Petro Gjiguria 3.525 dhe egzaktësisht diferenca është 1.477, pak a shumë si që jo përmëndët. Në përshindje, 58.62% Vangjel Tavo dhe 21.38% Petro Gjiguria. Pra këto janë shifrat dhe i kemi në këto mendin ekran edhe nga faqja zyrtare e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që i jemi referuar shpeshherë patjetër edhe për pjesëmarrjen ditën e djeshme, por edhe për procesin e numërimit të votave përveç të dhënave që ju pra kolegët Daniela Arman Xhelili kanë marrë drejt për drejt në Komisionin Zonal të Administrimit të Zgjedhor. Ju e përmendët pak Daniela, po tek disa çështje që ju prekët, unë ndalem konkretisht një nga një. Nuk është se kishte në një, le themi, në një fest të madhe. Zoti Tavo, që do të kemë mundësi ta dëgjojmë çfarë tha pak më parë, le themi më njëherë tha që duhet të vazhdojmë ose të fillojmë nga puna me turizmin. Sot jemi 5 gusht, është ende pjesa e sezonit turistik e gjatë. Kandidati opozitës është larguar gati që në ora 3 mëngjesit, më thate, me njerë kur paka shumë kuptoj trenden. Andi, në fakt, kryetari i ri bashkisë së Imarës paralajmëroi se nuk do të ketë fest ditën e sotme, me të vetmet episode feste, po themi, ishte në momenti i përfundimit të numërimit të votave, kur Tavo u shpall fitues me diferencë shumë më të madhe nga fitoria e opozitës, po themi, në zgjedhjet e 14 majit, ndonse vetë deklaroi se e priste rezultatin dhe madje edhe publikisht në intervista televizive kishte deklaruar se do të ketë një fitore me më shumë se 1000 vota diferencë, teksa Tavo po themi u shpreh se e priste këtë rezultat, ka patur ovacione në sallën e KZZ-s në momentin që është po themi numëruar edhe fleta e fundit e votimit, ndërsa ka deklaruar se nuk do të ketë fest, do të nisë më njëherë puna, por megjithatë nuk janë shmangur andi edhe disa momentet tjera kur janë hedhur edhe fishek zjarë, ndonë se kanë qënë episode shumë të shkurtra dhe ashtu si kurse deklaroj edhe Tavo, nuk pati po themi një fest me shindra mbështetës në ambientet e KZZ-s, por vetëm mbështetësit më të ngushtë po themi të zotit Tavo dhe figurat më të larta të Partisë Socialiste,
që ndoqën nga afër edhe procesin e numërimit të votave përgjatë gjithë mbrëmjes dhe deri në rreth 30 minuta më parë kur edhe u shpall rezultati i zgjedhjeve. Daniela, diçka do të ndalim tek problematika më e madhe patjetër që shfaqur gjatë ditës djeshme, diçka më shumë se 6000 votues me karta identiteti të skaduar. Tani, gjithë situata që nuk dihet nëse të gjithë këta, domthonë për këtë do të votoni, kjo patjetër që nuk dihej, por le të themi mund të paraqiteshin të votonin apo jo, dhe ky është një aspekt tjetër. Por si do të procedojë opozita, sepse kjo ka qenë një çështje kryesore që do nënçuar dje, edhe nga Omonia, edhe nga partitë e koalicionit opozitar, për që mbështesin kandidatin Petro Gjikuria. Ka në një vendimarrje si do të procedohet, çfarë mund ndodh, mund bëhet një ankimim, ku mund bëhet dhe sa mund ndikojë nëse do bëhet një ankimim mundshëm, le të themi në certifikimin e rezultateve përfundimtar të këtyre zgjedhjeve. Kanë mjaftuar vetëm një ose dy orë nga fillimi i procesit të votimit ditën e djeshme andi për të konstatuar problematikën se ndryshe nga zgjedhjet e mëparshme në këto zgjedhje që duhet theksuar se janë zgjedhje të pjesshme, nuk janë zgjedhje që zhvillohen në të gjithë vendin dhe mbase kjo po themi nuk kupton edhe faktin përse nuk është nxjerrë një urdhër nga Ministria e Brendshme, por edhe afatet kohore shumë të shkurtra në cilat janë zhvilluar, po themi, zgjedhjet e pjesëshme në bashkinë e Imarës, kanë mjaftuar shumë pak minuta, po themi, nga fillimi i procesit të votimit për të konstatuar se personat, apo për të shfaqur problematika, se personat të cilët nuk kishin një kartë identiteti në përdorim, pra i kishte përfunduar afati përdorimit të kartës së identitetit, nuk mund të votonin. Ishte një shqetësim që u ngrit fillimisht nga komisionerët e të dyja palëve në qendrat e votimit dhe më tej edhe nga partitë politike. Deklarata e parë ishte ajo e Omonjas, më njëherë pasi u konstatua, po themi, problematika nga komisionerët në qendrat e votimit, duke deklaruar dhe duke nxjerr shifrën rreth 6000 qytetarë të cilët nuk do të mund të votonin pikërisht për shkak të kësaj problematike. Deklarata e Omonjas është pasuar më pas edhe nga deklarata e kreut të PBDN-së, zotit Vangjel Dule, i cili po ashtu e quajti politik faktin që këtë herë në këto zgjedhje mungonte një autorizim, po themi, nga Ministria e Brendshme që edhe këta persona të kishin të drejtën e votës në zgjedhjet e Himarës, e më pas edhe nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, Flamur Noka, apo eksponent të Partisë së Lirisë, të cilët në blok e kanë ngritur si shqetësim të tyre faktin që nuk do të votonin rreth 6000 persona, duke e orientuar politikisht këtë fakt dhe duke fajsuar drejt për drejt kryeministrin Edi Rama. Por nga ana tjetër, e njëta shifër është konfirmuar edhe nga kryekomisioneri shtetëror i zgjedhjeve, zoti Ilirian Celibashi, i cili andi duhet kujtuar se konfirmoi shifrën rreth 6000 qytetarë që nuk kishen mundësinë që të votonin në këto zgjedhje pikërisht për shkak të kësaj problematike, por ama duke e vendosur topin e përgjegjësisë në fushën e partive politike, pasi theksoi se nuk ka asnjë kërkesë në mënyrë zyrtare nga partitë politike për këtë problematik, fakt që në fakt, po themi, Flamur Noka pak orë më vonë e hodhi poshtë duke thënë se kishte komunikuar me zotin Celibashi lidhur me këtë problematik, por pa treguar në asnjë moment një dokument zyrtar apo një fakt të këtij komunikimi që mund të ishte vënë në dieni edhe numri 1 i komisionit shtetëror të zgjedhjeve për problematikën. Ndërsa po themi në thuajse të gjitha qendrat e votimit në të 36 qendrat e votimit nga ora 7 e mëngjesit deri në orën 7 të mbrëmjes kur janë mbajtur votimet, nuk janë konstatuar problematika të llojeve të tjera të zgjedhjeve që mund të jenë, po themi, përplasje verbale apo fizike, prezencë të personave të autorizuar, përveç një episodi sporadik në njërën prej qendrave të votimit, ku zoti Celibashi deklaroi se ka patur një shqetësim nga ana e komisionerëve lidhur me prezencën e personave të pa autorizuar pranë qendrës së votimit, por deklaroi se është
zgjedhur më njëherë nga përfaqësuesi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ndërsa nga ana tjetër ka patur edhe vetëm një episod në një prej qendrave të tjera të votimit ku media nuk është lejuar që të futet brenda dhe të filmojë apo të ndjek nga afër të gjithë procesin e votimit edhe brenda qendrës së votimit ku duhet theksuar se media ka të drejtën legjitime për ta ndjekur hap pas hapi. Këtu kanë qenë, po themi, problematikat sporadike, por në përgjithësi gjithë procesi i qoftë votimit, qoftë i numërimit, pavarësisht vonesave, me disa minuta ka shkuar i qetë dhe mund themi se i gjithë procesi zgjedhor në tërësi, duke nisur që nga fushata, procesi i votimit, por edhe më pas i numërimit ka qenë një proces i qetë dhe pa përplasje, përveç deklaratave politike dhe akuzave politike që janë të kuptueshme edhe në klimën politike në cilën janë zhvilluar këto zgjedhje anti në bashkinë e Imarës. Në njërë dhe shumë shkurt, pra diçka të fundit, në i farë mjëre le temi që mbyllet saga e bashkisë i Imarës, që ka njësër në 12 maj të vitit kaluar, pra me arrestimin e Fredi Belerit, që në atë moment ishte një nga kandidatët, më pas dy ditë shumë bëfitues i zgjedhjeve nga paraburgimi e diferencë 19 votash, Ajve Isakën me drejtësinë është i dënuar deputet parlamentin Europian, drejtimi bashkisë Jorgo Goro, edhe ai u arestuar pra kryetari që mbetin detyrë, Blerina Bala, Arqile Bollano, Vangjil Tavo, i zgjedhur me vot. Dhe mi mund mbyllet ky kapilli i kësaj bashkije një çështje që zgjati 15 muaj. Në fakt është, po themi, një nga proceset më të gjata në cilat kanë bajtur, po themi, në vëmendje edhe të medias, kanë qenë në vëmendje edhe të medias, edhe qoftë edhe në vëmendjen e politikës për afro 15 muaj. Ka nisur gjithë kjo sag, po themi, me arrestimin e Fredi Belerit, dy ditë para procesit të zgjedhjeve në 14 maj të vitit të shkuar në tentativë, po themi, për blerje votash, ndërsa ka vijuar më pas me arrestimin e tij dhe me faktin që zoti Beleri nuk arriti që të betohej pikërisht për shkak të dënimit me 2 vite burg për korrupsion aktiv në zgjedhje, më pas edhe arrestimi i Jorgo Gorës në mars të këtij viti që i hapi rrugë, po themi, drejtimit të bashkisë nga dy nën kryetarët, fillimisht të Blerina Balos e mëtej edhe të zotit Bollano, por ditën e sotme, kryetari i ri bashkisë i Marë, zoti Vangjel Tavo, u shpre se dy nën kryetarët janë të gatshëm që të largohen në rast se gjykuria do të pranoj ftesën publike që në fakti ka bërë Vangjel Tavo dhe i adresoj edhe ditën e sotme dhe po themi konfirmoj që është një ftesë sinqert dhe jo një ftesë për konsumim politik, duke deklaruar se në rast se zoti Gjikuria nuk do të kthehet në Amerikë, mund të shëndroj dhe të jetë nën kryetar i bashkisë së Himarës, duke, po themi, nën kuptuar një lloj bashkëshiverisje vendore mes opozitës dhe majorancës, por kjo duket ende e largët. Anti, mund të themi që saga e bashkisë së Himarës mbyllet të pakton zyrtarisht me zgjedhjen e kryetarit të ri të bashkisë, por opozita ka paralajmëruar se do të ankimoj procesin e zgjedhjes së kryetarit të ri të bashkisë së Imarës zotit Tavo, përsa kohë që ditën e djeshme kanë konfirmuar se po mbledhin edhe fakte, po themi, të shkeljeve të pretenduara nga ana e tyre, lidhur edhe me ankimimin e mundshëm që mund bëjnë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, por fakti është që ky është rezultati përfundimtar dhe përsa ko Komisioni Qendror i Zgjedhjeve certifikon, mund themi se gjithë ky proces apo gjithë kjo sag 15 mujore mbase përfundon ditën e sotme. Mirë, Daniela, faleminderit. Faleminderit shumë se ke ndjekur së bashku dhe me gjithë kolegët e tjerë dhe gjithë ata që kanë punuar patjetër gjithë procesin zgjedhor në bashkinë e Himarës që le të themi ishte një proces gjatë gati 24 orë dhe me shpallin fitusit. Faleminderit, Daniela. Faleminderit. Jeshëm pak grafikisht, jeni par herë pasire në ekran, por rezultatin, është, le themi, rezultat përfundimtar, edhe rezultati që pasirohet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, por kemi një grafik të ndërtuar pra nga Report Televizion, dy kandidatët për bashkinë e Himarës, tashmë, le themi, kemi zyrtarisht njërin për tyre. Fitues është Vangjel Tavo,
kandidat i Partisë Socialiste me 58.62% të votave të siguruara. Pra, nga numri votave që janë hedhur ditën e djeshme në kutinë e votimit, 58.62% i ka marrë ose kanë shkuar për Vangjel Tavën, që do të thotë 5.022 vota, ndërsa 41.38% e votave që janë hedhur në kutinë e votimit kanë shkuar për kandidatin Petraq apo Petro Gjikuria, ose 3.545 vota, që do të thotë eksaktësisht Vangjel Tavo ka fituar me 1.477 vota diferencë. Vitin e kaluar, në 14 maj vitin e kaluar, fituës është Paulo Fredi Beleri, që ishte kandidati i opozitës, me 19 vota diferencë, për kështë e ngartë ngushtë vendosur vetëm kutinë e fundit, ndërsa pas një viti, eksaktësisht pas 15 muajsh, kandidati i Partisë Socialiste e fiton bashkinë e Himarës me një diferencë prej 1.477 vota. Pra, ky është rezultati që kemi në procesin zgjedhjeve të bashkisë Himarës, zgjedhjeve të pjesëshme zhvilluar ditën e djeshme. E ndjekim pak cili ka qenë reagimi i parë, çfarë ka thënë Vangjel Tavo, pra fituesi i garës për bashkinë e Himarës. Këto janë momentet kur është numëruar edhe jo thjesht kutia e fundit e votimit, por edhe fleta e fundit e votimit. Vangjel Tavo që ka qenë i pranishëm në gjithë procesin e numërimit të votave. Dhe së bashkëmen të kanë qënë Blendi Klosi, deputeti Vullnet Sinaj, kryetari bashkisë Vlorës, Zoti Dredha, shpritur me dorë të rëkitje, por ne du të kemë si të ndjekin Vangjel Tavo, dhe themi pa tjetër entuziast përfitoren, por jo aj shumë sa për të festuar apo për të festuar gjatë, sepse ka theksuar që do të vijojmë ose do të njësim me njërë nga punë dhe nuk ka vënd shumë për festë. Ndjekin pak bregimin e partë të fituesit zgjedhjeve në bashkinë e Himarës, Vangjel Tavos, kandidatit Partisë Socialiste. Sot fitoi Himara, fituan Himariotët. Dua të falenderoj pa përjashtim banorët e njësisë bashkisë Himarë, Hor Vranisht, Lukov, për durimin që patëm, të na dëgjonin gjatë fushatës elektorale dhe për besimin që patëm duke na votuar në mënyrë plebishitare dhe duke na besuar një mandat vazhdimësinë e mandatit të vitit 2023. Që sot fillojmë punën për gjithë ato që kemi premtuar banorve, që sot të bashkuar gjithë, ashtu sikur se kemi thënë, të majtët djathtë për dej besimit të gjithë secilit. Problemet nuk kanë ngjyrë, Himara nuk kanë ngjyrë, të gjithë për Himarën e bashkuar, për Himarën e qetë, pa probleme, pa kriza, të gjithë për bashkëtesën, të gjithë për të bashkuar gjithë realitetet që ekzistojnë në këtë bashki. Që të jemi sinqert e prisja. Kam deklaruar ndoshta dhe publikisht që do të jetë mbi 1.000, ja ku arritëm 1.500. Që që prisja 1.200, 1.300. Zëtava, pra, a do tjetë detyra juaj e partë? Cilës problematik do jetë një zgjidhje? Pikë së pari do vazhdojmë punën që po bën bashkia për turizmin. Me që është, jemi në vazhdim të sezonit turistik, dhe pa dyshim ka turizmit me gjithë problemet e tjera që kanë shprehur banorët e kësaj bashkie gjatë fushatës elektorale. Është ende në tryez oferta për zotin Gjikuria si nërkretar bashkie? Pa dyshim, oferta ka qënë e sinqert dhe vazhdon të jetë e tilë. Zotin Gjikuria, nëse nuk do të largohet për në Amerikë, është i mirë pritur të jetë nënkretari i bashkisë, se kur, si kur se theksova pak më përpara, bashkia ka nevoj për të gjithë, të majtë dhe të djathtë, problemet nuk kanë ngjyrë, Himara nuk kanë ngjyrë, dhe kështu do të vazhdojmë të drejtojmë bashkinë e Himarës. Nëse Zoti Gjikuria largohet për rikthehet në Amerikë, atëre ka shumë kërkesa nga ana opozitës gjatë fushatës i kam pasur. Dy punët e para që do të bëni duke nisur nga sot? Ju thash, është turizmi, është prioriteti i prioriteteve për një bashki si Himara, pa dyshim ka shumë çështje të tjera me të cilat do të meremi që sot, bashkë me kryetarin
në detyrë akoma, do të vazhdojmë punën, fest nuk ka, mos prisni, do vazhdojmë punën për Himarën dhe Himariotët. Zotë Tavaj, duhet Parti Socialiste në Gjiro Kastrit për të fituar Himarën? Do shta është pyetje për Zotë Klos. Zotë Klos, të kam bërë. Partia Socialiste ka shumë element që mund të fitonin Himarën. Unë jam një socialist që në vitet e mia të bashkë me blendin të fëmijërisë, kështu që ne na besuan sot jo vetëm socialistët, pa dyshim socialistët, por edhe një pjesë e madhe e banorëve të kësaj bashkije, na besoi, besoi projektit ton dhe presin nga ne. Zoti Klosi, ju jeni dakord me ofertat që ka bërë Zoti Tavo në drejtim të personazheve ndryshme të opozitës që të marrin pozicionin në kryetari? Sot është dita e Evangjelit, Evangjel Tavos, edhe le t'ja lëm të gjithë kamerat Evangjelit. Zoti Tavo, a ka patur ndoshta gjelozi brenda socialistëve këtu në Himar pas ofertës që keni bërë për zotin Gjukuria? Përkundrazi, ky mendim i imi ekziston tek gjithë kolegët socialistë që janë pjesë e bashkisë Himarës. Biles nënkryetarët aktual më kanë thënë jemi gati të largohemi nëse bëhet kjo, sepse me të vërtetë Himara e ka shumë të nevojshme. Urojti një shumë edhe për qeverinë qendrore. Faleminderit. Dhe dua të shpreh edhe një falënderim pa e mbyllur përveç pa dyshim banorëve që kanë fjalën sot, por kryeministrit, kryetarit Partisë Socialiste dhe Zotit Klosi për besimin, por dhe për mbështetjen që më kanë dhënë gjatë gjithë kësaj kohe në fushatën time elektorale në Bashkinë e Himarës. Pra, kjo ishte komunikimi me mediat i Zotit Evangjel Tavo, kandidat i Partisë Socialiste, tashmë fitues i zgjedhjeve të pjesëshme në Bashkinë e Himarës, ka fituar me 1477 vota më shumë se kandidati i koalicionit Bashkëfitimore Opozitës Petro Gjiguria, dhe se për këtë shifrave gjithmonë krahasuar edhe me zgjedhjet e 14 majit të vitit kaluar, Evangjel Tavo ka siguruar 1200 vota më shumë se kandidati i Partisë Socialiste në vitin 2023 Jorgo Goro, ndërsa Petro Gjiguria ka marrë 295 vota më pak sa Fredi Beleri, që vitin e kaluar ishte kandidati fitues i Bashkisë Himarës, por kryetari i zgjedhur i Bashkisë, pavarësisht se nuk arriti dot të betojë dhe të ushtronte asnjë ditë detyrën, sepse u arrestua për korrupsion zgjedhor. Do të shkojmë në pak publicitet në këto momente dhe më njëherë sapo të rikthehemi, do të kemi mundësi që me gjithëmendin hapësirën e programit shtypi ditës dhe ju, por deri më tani kemi qenë me zhvillimin e minutave të fundit se ta kom proces zgjedhor në Himar, të rikthehemi duke komunikuar së bashku deri rreth orës 8 të komentojmë procesin zgjedhor në Himar apo çështje dhe problematika tjera. Pa publicitet edhe rikthehemi, telefononi për të bërë pjesë e programit si zakonisht.